Vrau partnerem para syve të fëmijës, burgim i përjetshëm për shqiptarin në Francë. Gjykata e krimeve të rënda e Morthet Moselle në Francë la në fuqi dënimin me burgim të përjetshëm për 27 vjeçarin Liridon Berisha, i cili vrau partneren e tij Stefani Di Vincenzo në maj të vitit 2021. 22 vjeçaria u godit me thik në mes të rrugës teksa përpiqej të ratisej dhe të kërkonte ndihmë pranë komisariatit të Hajnxhe, vetëm pak metra larg banesës së saj. Skema makabre ndodhi para syve të fëmijës 4 vjeç të çiftit. Fqinjët dëshmuan dhunën ekstreme që karakterizonte sulmin. Prokurori i përgjithshëm Nicolas Burkel e përshkroi aktin si jashtë çdo norme për nga dhuna e ushtruar. Ai shtoi se Berisha nuk u pengua as nga prania e dëshmitarëve dhe as nga familja, duke goditur viktimën me qëllim për ta dobësuar dhe më pas duke i shkaktuar dhunë poshtruese mbi trup. Para ngjarjes së rënd, Berisha ishte i vendosur në arrest shtëpiak me byzylyk elektronik pas një dënimi të mëparshëm 1 vjeçar për shkelje të rregullave të trafikut. Dënimi i përjetshëm që gjykata la në fuqi është një masë përfundimtare pas aktit të tmerrshëm që tronditi komunitetin lokal.